Ladies and gentlemen, përshëndetje dhe mirëserët tek emisioni pozitiv. Jam Juli, jemi këtu me menaxherin e përgjithshëm Donaldin, jemi dhe me drejtorin teknik Julin Gjatimin. Përshëndetje gjithë dhe mirëserët në emisionin tonë të lezetshëm, të bukur, të thjesht interesant. Sot është data 24 nëntor, është e premte, është fundi i javës, zyrtarisht fundi i javës, pavarësisht se java ka edhe një dy ditë të tjera. Dhe do jemi këtu bashkë për 2 orë, nga ora 8 deri në orën 10. Për të thënë për gjëra pozitive, lajme të bukura, lajme interesante dhe çdo gjë që ka ndodhur. Për shembull, në pjesën e dytë të emisionit, ne do flasim se si të hapësh një biznes, të gjitha pjesët që duhen për të hapur një biznes, kurse në pjesën e tretë do flasim për benefitet, pra për përfitimet që ka të shkuarit në palestër. Kur shkon në palestër, çfarë përfiton dhe pse të shkosh, apo në përgjithësi aktivitetin fizik, po më duket se sot e kemi vetë palestrën. Okej, okay, atëherë, fillojmë me ditën e sotme. Përpara se të fillojmë, do them që ju jeni duke na parë në TikTok, Instagram, Facebook, Aventura TV, në web të Aventurave TV, në YouTube, ku tjetër na shikojnë, kaq. Mjaftojnë kaq besoj për moment, në 78 vende. Ose po, dhe, Aventura TV atje jemi, po. Edhe duam të angazhoheni me ne, kështu që tema jon për sot është cila frazë ose fjalë direkt të bën të rrotullosh syt. Pra të thuash, po, çfarë tha ky tipi? E ke parasysh? Kur flasin njerëzit, tan, për mua e kupton e rëndësishme është, ku diun, familja, dhe janë vetëm, nuk kanë familje për shkakun, edhe ose ndonjë gjë të tillë, kupton, ose njëri që thotë, e ke parasysh kur të marrin telefon për shkakun, kur merr ti një telefon, zgjidhesh një muhabet. Edhe kompjuteri, që apo tiri, thotë, ju lutem, qëndroni në linjë, sepse telefonata juaj është shumë e rëndësishme për ne. Të ishte shumë e rëndësishme për ne, do na kishte dalë një herë mirë, domethënë, nuk është se anglisht thonë ndonjë gjë. Po, do kishte dalë edhe do fliste, nuk është se do na hiqte qafe me një stil të tillë. Anyway, kjo është tema, çfarë fraze ose fjale direkt u bën të rrotulloni syt, pra thoni, bore, file, qa është kjo, qa fusin kod dhe këta, e këpëton? Sot data, si që tham, 24, koha është gati shumë e mirë me saja pa shumë, po do bjerë shimë mbrapa, është 14 gradë për momentin, dhe do shkoj 17 gradë do bjerë shi në orën 11, nga ora 2 prap do bjerë qik më shumë shi, po prap 17 gradë, 15 gradë, 13 ullet me 11. 18 ditën, 11 natën. Do të çojë deri në 14 nesër, por natën do bie në -1 grad Celsius. Pra direkt nga 14 grad brenda ditës do bie në -1 grad Celsius. Të dielën do dal dielli, po prap do jetë maksimumi 8 grad, minimumi do bëjmë maksimumi i të dielës do jetë më poshtë se sa nata e të premtes. -1 grad dhe të dielën, nga e hëna arritet prap vetë 11.6, 14.7, 13.3 të mërkurën, 13.3 të enjten dhe 14.7 të premtes. Si u duket koha? Do bjerë borë? Tiran nuk besoj, po zonat malore po? Nuk do bjerë borë, jo. Në zonat malore po? Mirë, në zonat malore në base ka për të në, po sot nuk do bjerë borë. Po në Tiran njërë në 10 vjetë bje, këshu që? Njëherë në 20 vjetë kam të gjuarë, po tani nga fundi ra dy herë, nuk e dipse, nuk e po, nuk e dipse ra dy herë. Se na prish, nuk e dipse ra dy herë. Presa për i të borë, kemi muaj në bardë. A pëlqen borë aty që aty? Është gjë shumë e bukur. Po pse mos ti pëlqej? Thuaj ti pse mos ti pëlqej bora. Po personi si pëlqej bora fare? Për shembull. Do shembull konkret. Mund të marr shembull konkret, po ka personi që nuk e pëlqej bora. Nga i ftohti, nga që është pëlqish, apo thjesht rëndon. Ka pjesa që bëhet mbas kur fillon të shkrije bëhet shumë bezdisë. Nuk pëlqen. Po ti jetosh aty është ndryshe, po nëse ke parë vetëm një herë, thua wow, bora sa e bukur, shumë e bukur bora, nuk e di. Unë mendoj se të paktën gjysma e njerëzve këthe brenda pëlqen bora më shumë. Po ku ti? Anyway. Këngjik në ditëlindjet e sotme, data 24 nëntor, ka lindur një nga njerëzit e fundit, domethënë duke parë listën nga fundi e sipër në 1985-ën. Që gjithmonë njerëzit kur kam qenë 20 vjeç kanë qenë 27 këta edhe i kam patë wow, njerëzit e 85, gjithë shokët i kishan 85 njerëzit e ka lindur Julia Aleksandratu, që është një modele nga Greqia, cila është bërë dhe këngëtare dhe prezantuese televizive dhe i ka bërë gjitha, nuk e di po e mbani mend nëse e keni parë televizor, doli një herë një kom duket se tha dhe kohën te stari, që thoshte kohën atje në një mënyrë shumë provokuese, shumë interesante, po nëse ajo ka lindur si sot në 85-ën, se di afare unë se sa vjeç e ke. Catherine Katerina Hegel është një aktore tjetër e cila është amerikane në rastin ton dhe ka luajtur te Grey's Anatomy, po e keni parasysh ajo tipi bionde kështu. Po, po. Mos gabosh, ka qenë edhe në Mos gabo. Ja mos gabosh, ka qenë një nga serialet medikale. Po, Grey's Anatomy po. Po, që ka fituar çmimin, domethënë që
që ka qenë 10 vjet rresht vazhdoi atje. Anyway. Do të ishin konkurrencë me Dr. House-in, mos gaboj. Duke thënë për aktorët dhe aktoret amerikane, greke, shkojmë edhe në Japoni, se Taro Yamamoto është një aktor japonez, edhe politikan, edhe aktor dhe politikan si shumë pak në botë, por kur bën aktor janë mjaftueshëm të mirë në mashtrimin e tyre, sa të bëhen dhe politikan pse mos të bëhen, i kanë çik nga gjithat, paktën kemi atë të Ukrainës që u bë politikan, kemi Rogan duket se që në Amerikë, i cili u bë që aktore dhe u bë politikan, e thanë çfarë do thot bota, e kupton? Nuk tha asnjë njeri, asnjë gjë, edhe u bën, do të vazhduan karrierën e tyre për, në shumë nivele, në shumë drejtime të ndryshme, e kupton? Tani, Bülent Korkmaz-in, e njini? Bülent Korkmaz-in? Bülent Korkmaz-in. Jo, është futbolist turk, është rritur tani ai tipi, po është futbolist turk, edhe ka luajtur me Galatasarayn. A, po se luajtur me kombëtare, në shtim për të njohu. A, dhe më thëmë do të luajtur me kombëtare në që ta njohësh. A, për gjithësisht turqit nuk është të i njohim shumë si lojtar. Nuk është i një Galatasarayn? Aq më te për kampionatin turk. Superligën turke, Superliga. Matt Hayes, Discovery Real Time. British TV, ai prezentu si Matt Hayes është i njohur, ka bërë një ditë trememe, po e keni parë. Liza Howard, që ka luajtur tek Days of Our Life, është një telenovel e përditshme, ka qenë në Amerikë, ka zgjat ku 23 vjet, do më ikni njerëzit, vini njerëzit 40 vjet mase, edhe ka luajtur ai Joey Tribbiani, gjoja atje ata të Friends, po keni parë Friends. Njerëz të tjerë që kanë lindur tani afër nuk ka dhe aq të njohur, po çik më lart andaj duke ecur në gjithmonë në shekullin e kaluar, Ted Bundy ka lindur si sot. E njëni kush Ted Bundy? No. Ai vrasë si serial që ka vrarë 100 gra. Really? Është Jack Reaper ai. Ted Bundy, Jack Reaper që ai në Anglia që u hapte barkun, po ky është i Amerikës. Po, me këto më hapet të hap barkun. Po. Kush je ti më valla, domethënë Jack Reaper i. Po. Më asë na hapë barkun. Po, në ka lindur në Vermont edhe vrau deri në 100 gra thonë. Në ky Ted Bundy janë bërë me mira dokumentare njërën tjetër, janë bërë dhe intervista me këtë tipin në atë në burg, domethënë. S'ka qenë fillitur kë. Drejt, shkë drejt. Edhe është si quhet Bundy, nuk e di si quhet një fjalë, po ka shumë njerëz që e kanë si hero këtë tipin. Wow, sa i bukur, nga që i bukur në fakt. Edhe wow, sa i bukur tani, sa i bukur mund të jetë ky tipi, nuk e di, po thonë që që i bukur, e kupton, thonë njerëzit thonë për shumë gjëra që i bukur, okay, që cute thonë, e kupton. Kështu që anyway, edhe don disa ja falen, nuk e di ç'a shkon keq me këtë botën, po disa gjëra shkojnë keq. Pete Best ka lindur si sot në vitin 1941. Pete Best është i njohur si drameri i parë i Beatles, ka qenë për një 2 vjet në 1960-ën. Jo, ka qenë drameri i parë i Beatles, interesant. Një nga dramerat e Beatles, po, se ka qenë Ringo. Ringo Starr. Po, e Beatles, edhe pastaj tjetri ka qenë Pete Best. Anyway, veç aty, nuk e di nëse mund t'ju them në një tjetër që e njihni, për shembull ka qenë një kështu basketbollist shumë i madh, Oscar Robertson, amerikan, shumë kohë më përpara. Ka qenë ky kryeministri i Bahreinit në 70-të, 2000 deri 2020-të, Khalifa bin Salman Al Khalifa. Dhe nuk e di të njëherë emri Khalifa në emër e vurit dy herë. Po çfarë për siguri? Po. Deri 2020-të ka qenë 30 40 vjet, sa i bie 50 vjet. Whatever, ka qenë gjithmonë. Ashtu ka qenë një gangster mafie italiane në New York që ka lindur Sicili, Charles Luciano, shumë i njohur dhe ai tipi, edhe ai ka lindur si sot, para whatever kur e kishte 1896-ën. Edhe njerëz të tjerë, nuk e di nëse keni ndonjë ju për të thënë, ti që tip zakonisht heq këta presidentin amerikan njërin tjetrën. Jo, më thon drejtën, unë jam më shumë fokusuar te filmi që ka dalë, edhe si që është datë shumë interesante, ka dalë Toy Story 2. Si sot. Ndërkohë që si dia doli Toy Story 1-shi. Po, domethënë për çfarë fakti që është në një datë, pastaj kemi edhe filmin më klasik dhe më i pëlqyer nga gjithë amerikanët dhe sigurisht edhe një pjesë e mirë të Evropës, Mrs. Doubtfire nga Robin Williams. Mrs. Doubtfire. Doubtfire. Domethënë për filmin që ka luajtur është një nga filmat më komedi, për faktin që po flet për film për prindër të divorcuar, të cilët nuk kanë mundësi të shikojë, domethënë të takoj fëmijët edhe mundohet domethënë të maskohet si një dadoje që të afrohet më shumë me fëmijët dhe shikon domethënë që krijon një formë lidhje me fëmijën, një bond që kishte munguar, nuk ishte maturuar domethënë procesin sipër.
zakonisht ka shumë filme që thon ndarja shkakton trauma psikologjike për një fëmijë dhe kalon në një fazë që le të themi që është çik delikate si tem. Edhe domethënë si film, edhe përveç komedisë sigurisht, edhe përveç aktorit që ka luajtur, respekte. U përbaqje se edhe është një nga filmet që trajton tema, domethënë trajton tema shumë delikate se si domethënë dy prindër të divorcuar mundohet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Se ka prindër të divorcuar që e harrojnë kalamonin ose më fal fëmin. Kalamon sigur e thënë, sigur e çata. Kalamon. Pastaj kemi El Canto, që është kënga për nuk e di është latine, El Canto. Jo, është një film me vizatimor që gjithë e dinë dhe kongën në mos e harojmë, Don't Talk About Bruno, që ke YouTube. Sa, ti ka dal? Sot ka dal, kjo është data. Përshëndesim pak Kleanin këto momente. Përshëndetje, përshëndetje. Tani, si sot ka lindur Diego Rivera, që është një nga piktorët më të mëdhenjtë të Meksikës, gjithashtu një tip si sot në vitin 1970, një tip japonez, i cili quhet Mishima Yukio, i cili shkruante libra, ka shkruar novela të ndryshme, kishte bërë një ushtri private për të mbrojtur shpirtin marcial të Japonisë, pra ato artet marciale, edhe u futën tek depot e armëve bashkë me ashtu edhe vajtën të bën namin atje, vajtën morën ca kudi unë ca kalash, ca gjera ca morën, edhe pas taj në fund bëride sepuku, ato që ne i thëmi harakiri, po së harakiri. Si sot në 2016 në ka vdekur Fidel Castro, që ka qenë diktatori, presidenti, whatever, i Kubës, George Best, ka vdekur si sot në 2005, e ke presusha i futbolisti George Best, i legendari, nuk e ka presush, po, si s'njih një George Bestin, he was the best. Yeah. Po, jo. Në vjemre. Best, George, best. Në vjemre ka qenë mi mirë. Po, vetëm nga vjemri. Po, gjërat tjera që ka ndodhur, Surinamja ka marrur pavarësin nga Holanda, dhe në rathë tjera kanë në 1936 në Gjermania dhe Japonia nënshkruan një kështu një pakt kundra Bashkimit Sovjetik, që atëherë filloi ajo loja e Gjermanisë me Japoninë. Do thoni çka të përbash Japonia me Gjermaninë? Gjermania me Italinë e kuptojmë, okay, dy diktatura, po dhe Japonia që diktaturë, por kishin kundra dy Rusinë e thanë po të hidhemi ne këtë ju andej do eliminojmë një Rusi të tërë pavarësisht se që është shumë e madhe në hartë. Mund quhet armë pushim që se un bashkunoj me armikun? Në jo, armë pushim domethënë që se pushon armët, nëse bashkunon me po. Nikolaj III u bë papa i kësaj kishës katolike. Si e mori emri? Papa Nikola? Jo, po këta kur bëhen papa e ndryshojnë emrin. Papa Kola. Kë i vete mundja djalit. Në gjerat bukra. Në një event tjetër kemi, si sot? Nuk e di. Jo, në që fse keni ju në një gjë që dini, në një gjë që kam dodur si sot. Ai filmi që u thash për atë tipin si e ka, për ai që luan me ka filluar Napoleoni, ka dalë Napoleoni, e dini? Filmi Napoleon me Joaquin Phoenix, ai që ka luetur Jokerin. Po. Ka dalë filmi, ka dëgjuar që është 3 ore ca film. Domethënë paguan, po vetë rri e shikon tërë ditën. Ka dalë një film The Kill Room, vazhdon ai filmi në kuadër të dashurisë, edhe The Hunger Games The Ballad of Songbirds and Snakes ka dalur. Edhe keni që të gjitha këto në për kinemat shqiptare. Tani hidhemi tek pjesa më e bukur që dhe mua më pëlqen. Edhe është pjesa e preferuar e Qatifit, është Shaka e Editës. Okej. Mos si është shumë. Mos. Okej, kam një shok të më thamë, po shpresoj mos të nxehë kur e tregoj këtë shaka. Po mirë, mos e thua emrin. Një gjyra ka strit është duke bërë shëtije me të fejuar dhe kalojnë në një ambulatorë. Paska me Julin më duke. Dhe ty e ka Jul? Jo. Ha, okej. Ja vazhdo. Kalojnë në një ambulatorë dhe vi një aromë. Dhe mirë, kështu, pas i qërje. E fejuara e thotë Gjyra Kastetit. Zemrës, aromë e mirë, Gjyra Kastetit i kthehet kësaj. E mirë, kalojnë prapë nesër. Po... Ku janë ato kampanë? Tum... Dhe ta them në anglisht një qatip. How do you measure a snake? Dhe më dhe si të matë është një gjarëbër. Po. In inches, they don't have feet. I'm të more American. What does a house wear?
Adres. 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 Why are toilets always so good at poker? Seriously? Pse janë banjat shumë të mira në poker? Ah, because flash. Because they always get a flash. E mira mirë. Flash për poker. Është nivel tjetër që ati bi, dhe këto gjera. Why is Peter Pan always flying? Because he's high. Because he never lands. Ah, never land është bëndi kushtaj. Okay, okay, anyway, të heqim këto në anglisht. Dhe ne, në fakt, jemi e 23, okay, jemi në orari tonë për të thënë disa gjëra interesante nga bota dhe nga vëndet e tjera. Për pare se të vemi të gjërat interesante, unë do vete të faqja ime preferuar që t'i hedhë një sy se qëfar aeroplane shkalojnë tani mbi Shqipëri. Kemi këtë faqja këtu që thot diku mbi Puk, atje qik më lartë, mbi National Regional Park of Mertur. Është një aeroplan që ikë nga Zyriu, po vetë në Prishtinë dhe ka marrë kthesën këtej. Shikoni si ka ikur më të poshtë, ka ardhur drejt nga Zyriu, ka kaluar në anëditë që sa aeroplan kanë në gjithë botën. Edhe mbi Ukrainë nuk ka asnjë aeroplan sot, as edhe një. Sepse është luftë. Po, po mbi Bielorusi ka 2, po vetëm 2 mbi Bielorusi, edhe mbi Rusi ka gjithë ata. Jo, jo, dashum, shumë, po ka plot. Nuk ka mjaftueshë. Mbi Bielorusi ka vetëm 2 aeroplan. Besoj se ose nisen ose vënë nga Bielorusi. Një është nga Minsku në Moskë. Edhe tjetëri është nga Moska, në nuk tregohet se ku thot. Po besoj se Bielorusive të dërsa është një vete. Do më thënë pas kanë lidhjet me redhe. Po, kurse diku mbi Algjeri, po ka disa aeroplan, okej? Okay? Këte nga Afrika ka më pak aeroplan në përgjithsi. Për shumëll po të shikosh në Chad, vetëm në jug, se nga Veriu, okej, okay, ka të gjithë në shkretë të tirë, vetëm në jug, në Gjamena, ka një aeroplan atje, e cili Ethiopian Cargo, thot nuk dihet ku vete nga vjen, po besoj se vete nga Ethiopia në Gjamena, po thjesht nuk e kanë regjistruar këta tipa. Shikojmë këte bet, wow, qa bet me Japonin. Qa bet nami me aeroplan. Këtu sikur kanë shpikur aeroplanet. Qa thot imo, janë resht, shikoj, janë si koridore, si visa, kështu. Vërtet janë si... Ua, e ke parasysh autobusat kombinat këna studio që thot i saka kur vjen herët parë në Tiranë dhe që ose bet nami. Bet në Shanghai. Kurse në të vërtet këtu që nga korridore të tëra, e këton edhe ditë që kombinat kino studia është e njëta e që në gjithdo 3 minuta dhe këtu në Shanghai. Sa aeroporte kanë këta? Vete thot, not available, not available. Ku t'i available atë në si milingon atë? Ju qa bëtë, brënda për brënda kinës. Shimo me rrugë, me rrugë. Me rrugë fikse ku venë edhe ku vjenë. Dhe në thënë nga që kina është shumë e madhe, po ta shikosh do men. Êshtë më afër Ekuadorit edhe nuk duket shumë në hartë, po është vërtet shumë e madhe se sa... Sa shumë shtetet tjera, sa Europa edhe, po thuaj. Edhe një Japoni, po Vietnami, në Tokyo. Po këta udhëtojnë brënda... Vëndit tërë? Edhe brënda vëndit, po edhe brënda vëndit, po. Ja si që qikoj edhe në Rusi, Bielorusi, brënda vëndit, po udhëtojnë pak a shumë. Ua, qapë e shtë. Edhe në Amerikë udhëtojnë brënda vëndit, po nga që është... E dim që është larkë, u që bëtë në Indianapolis, shi. Më duket se kanë gjetë gjithta. Më duket se si kanë ç'regjistruar, shikoj, gjeta tërë aeroportin dhe ku është ulur çdo aeroplan secili. Tesh nga që zakonisht aeroplanet ku lulin, nuk i kap më programi, e këto ne lëshuan për momentin. Jo. I lati? Në rast e lënë aeroportin ku e kanë janë parkuar aty. Po jo, këtu i ke tërë parkuar. Po, ashtu ide. Po. Oh. Dhe me atëherë Shqipëria do duket plot se ka gjeta tërë aeroplanet. Jo, jo, kur janë dezur vetëm në Indianapolis, që është ndenë në Chicago nga IB. Ua, qapet, edhe Europa ka shumë aeroplan. Nese, anyway, ikim dhe nga aeroplanet tjë, shikojmë se ashtu. Hidhem i njerë të shikojmë nëjë bilet e lirë këtu nga 10 euro pik travel. Isim nga Tirana, ku do vemi quna? Në Japoni. Në Barcelon. Po, po, pëse mos shikojmë? Do shikojmë si mund vemi në Japoni. U që di sa shrava për biletat. Atë shikojmë njerë në 21 në Barcelon, se ku i djetë këto në fundi vitit është. Ok, ikim Barcelon, le Japoni. 26 euro që nga. Në 21 dhjetor, kurse 20 dhjetor që kanë 112 euro. 25 euro, okej, okay, e bëri. Shikojmë Japonin, në zhvënd Japonin, në Tokyo? Po, në Tokyo. Në Tokyo, shikojmë si sa mund vemi nga Tirana në Tokyo, të kjo faqa 10 euro.travel, www.10euro.travel. E unë e pash për datën 21 dhjetor, se kështu e kësha shty për qëpar. 1.424 euro. Lirë. 437 euro, jo, po, kjo 524 është me mirë. Kus do t'a blerë? Se, shiko, kjo 524 euro për një Japoni, fix datën 31, se qik më tu tjetë, qik më tu më tjetë pak. Êshtë Tiran Varshav, edhe 3 ore 35. No, jo, do ndalosh 3 ore 35. Me transet? Jo, jo, me një ndalesh është. Në Varshav, e dyta, e dyta. E dyta. Po, ndaj thash dyta në 524. Edhe Varshav, Tokyo, kaq, kurse e para është Tiran, Rom, po ta ka jetë më lira, ma. Rom, TFU,
Tianfu Chengdu. Edhe më duket se është në Indi. Nga atje vetëm në Kansai në Osaka dhe nga Osaka vetëm në Tokyo. Po atëherë ungelem në Osaka, pse do vetëm në Tokyo? Do e marrë më lirë se spaguaj këtë fundit të Tokyos, do thua ti, ajo mund të bëj 10 euro atje brenda. Ka disa me ndales në Fiumicino edhe në Shanghai. Ka këta që kalojnë nga Stambolli edhe nga Doha e Katarit. 500 euro, pastaj Egypt Air, Fiumicino, Kairo të Egjiptit edhe vetën atë, Athinë, Kairo edhe ikën andej, kështu, Rom, Poloni edhe ikën andej, shumë e bukur kjo gjë. Me 473 euro mund të ikësh në datën 21 dhjetor në Japoni, në qofse doni, po, kurse në datën 22 është 737 euro, edhe duhet ndalosh 7 herë, që si e gjitha fix datën 21. Ka dhe më pak, po është më shumë bileta, kështë është kjo e Polonisë, po duhet ndalosh në Milan Malpensa edhe të kthehesh në Bergamo, për shumë, që është totalisht vënd tjetër. 1.422 euro në data 23, 733.35 euro, e gjitha fix do data 21, maroj, qa do tjetër ti? 493 euro, po do ndalosh Tiran-Beograd, Beograd-Budapest, Budapest-Kairo, Kairo, Tokyo. Më mirë ikën me vark në Kairo, se sa ndalon 4-5 vënde, kështë të zëtë aeroplani, jo për gjë, uzë aeroplani ju qëna? Uzë ascensori? Jo. Klasofobia, më duke se e bënë kështu me video me spec. Ja ku gjëta një tjetër, data 24, 508 euro, që pare gjëta më lira, tjetëri ka 170. Po është Tiran, Varshav, Tokyo. Do me thënë, pas ka biletat lira, Tiran, Varshav, Tokyo. Tani u skërkova Osaka njërën tjetër, po pash vetëm këto kryesore. Qa duhet që të ikim aty për shumë? Duhet vizë për një Japoni. Duhet vizë? Po, pa e merë ma vizën punë e madhe. Ku mund të marrës? Tha 363, thashu, kënaqja për një moment, thashu, sa mirë, thashu. Ku mund të marrës vizën të, nuk e di, kemi ambasadë japoneze këtu? Po, kemi se nga ka bërë atë lulishten e Japonisë, që ashtë ajo direkt në hyrje atje. Ambasada japoneze, po, të hyrje liqenit fix, a bravo si që keni parë. Ambasada japoneze është tek rrugë Kavajës. E janë të ambasadat të tjerë. Po, që nga të rrugë Kavajës, okej. Është atje tek ato bankat të ato. Po. Rrugë ambasada, shumë një bukurës. Shi. Po, tek ato dy bankat atje në mes, po. Atje është rrugë ambasada, vjen qofse doni në njëherë të veni. Mund ta gjeni direkt atje dhe na thoni dhe ne na shkruani një mesazh në Japonia që shikose na inspirove me informacion me ja ose vetëm me 470 euro në Japoni nuk është pak. Anyway, ne përpara se të ikim, duam të kujtojmë se emisionin e kemi nga ora 8 deri në 10. Edhe do shihemi për 5 minuta. Përpara se të shihemi për 5 minuta, do na thotë çati pjatë që e pyeta dia atë temën e quizit. Ha çati pjepi. Jepi. Prit. Ma rikujtoj çik pyetjen. Pyetja është, nëse kemi një burg, edhe kemi nga dy anët, dhe majtas dhe djathas, si kshu si shpëton? Si do dalësh? Do të thënë, ka një port që del i mirë, një port që shpëton, një port që prishesh, që do të thënë i bie, vritesh njëra tjetër, edhe ke një të burgosur që thot vetëm vërtetë, një roj që thot vetëm vërtetë, një roj që vetëm gënjen. Si do e gjesh me një pyetje, nga cila anë do dalësh? Jepi. Ja, do pyesje njëra nga rojet. Për shembull, do bëja një gjes ose përpase durt, edhe ti thosha, a përpase durt? Po, jo, njëra nga rojet. Po do thoshte po ai. Kaq. Po pra, po si do dile? Për gjetur dhënën tjetër. Po një pyetje ke vetëm. Do ta them në fund të, E shoh, çfarë do të ishte edhe këtë javë. Jo, do ta them se dies më doli kohë. Hajde. Do ta themi në pjesën e katërt. Shkojmë për publicitet dhe kthehemi. Shihemi.